Shko firmos marrëveshjen e deklaratën e konfidencialitetit dhe lexo marrëveshjen. Kaq. Së pari, zoti Kryetar, na keni ftuar sot në seancë plenare të diskutojmë për një marrëveshje, që na njoftuat tani se mund të shkojmë ta marrim te sekretaria e Kuvendit. Ndërkohë që Kushtetuta dhe Rregullorja e Kuvendit të detyrojnë që menjëherë, sapo projektligji të paraqitet në Kuvend, t'ua shpërndash atë deputetëve. Detyrim të cilin nuk e keni përmbushur, por mendoni se do të shndërroni Kuvendin e Shqipërisë njëlloj si grupi juaj parlamentar. Ju, është fakt publik që Kryeministri ju ka thënë se jeni vetëm kartonë, nuk duhet të mendoni, nuk duhet të keni ide, nuk duhet të bëni propozime, nuk duhet të lexoni projektligje, vetëm duhet të votoni. Mirëpo ky është rregull i funksionimit për këtë anën këtej të Kuvendit, për grupin tuaj parlamentar, por nuk mund të jetë rregull për Kuvendin e Shqipërisë, aq më pak për këtë anën këtej të sallës së Kuvendit të Shqipërisë. Parafolësi këtu tha detaje të marrëveshjes, që do të thotë se ju një pjesë të deputetëve i trajtoni ndryshe dhe një pjesë të deputetëve i trajtoni ndryshe. Folët për një kërkesë të ardhur nga Këshilli i Ministrave, që jep argumente se pse Kuvendi do të duhet të shkelë Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Në fakt, nëse do të ishit realisht Kryetar i Kuvendit, nuk do ta kishit lexuar atë lexim, atë njoftim. Nuk duhet t'u kishit thënë deputetëve që Këshilli i Ministrave ka sjellë... Duhet t'u kishit thënë deputetëve që Këshilli i Ministrave ka sjellë një njoftim që na kërkon ne të shkelim Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Por unë, si Kryetar Kuvendi, jam betuar mbi këtë Kushtetutë dhe nuk e lexoj njoftimin, por do t'ia kthej mbrapsht Këshillit të Ministrave që ta sjellë kërkesën në përputhje të Kushtetutës. Mirëpo për ju Kushtetuta është firma e Edi Ramës, jo ajo kontratë që ne kemi lidhur me popullin shqiptar. Ndërkohë që për ne Kushtetuta është kjo, kontrata që kemi lidhur me qytetarët shqiptarë. Na foli zotëria për marrëveshje historike. Për çfarë historie flisni? Keni pasur 14 vjet kohë qeverisjen tuaj për të plotësuar buxhetin e NATO-s, buxhetin e sigurisë dhe detyrimet që rrjedhin nga anëtarësimi i Shqipërisë në NATO. Na flet ti ne, që nuk e kuptojmë ne marrëveshjen?! Po kur zotrote e quaje NATO-n natë, ky krahu këtej jo vetëm e kuptonte, por firmoste dhe miratonte anëtarësimin e Shqipërisë në NATO. Kur ti protestoje kundër NATO-s, ne kuptonim, lexonim, firmosnim dhe nënshkruanim anëtarësimin, marrëveshjen e anëtarësimit të Shqipërisë në NATO. Paaftësia dhe mungesa e vizionit të qeverisë, që e çuan Shqipërinë deri në pikën që të rrezikonte anëtarësimin e Shqipërisë në NATO, sepse nuk kishte përmbushur shpenzimet e mbrojtjes, nuk është kurrë urgjencë, e ka emrin paaftësi, mungesë vizioni. Më pak se 2% është buxheti i mbrojtjes së Republikës së Shqipërisë, në shkelje të angazhimeve si një vend anëtar i NATO-s, ndërkohë që Edi Rama mburret publikisht për të kundërtën, duke gënjyer. Vetëm pasi aleatët tanë strategjikë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe media ndërkombëtare zbuluan të vërtetën, qeveria po përpiqet të korrigjojë me nxitim atë që, në fakt, do të duhet të kishte planifikuar prej kohësh, për të kufizuar dëmin që i shkakton besueshmërisë së Shqipërisë si aleat i denjë i vendeve të NATO-s. Në këtë kontekst, pa diskutim që marrëveshja 300 milionë euro me Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të blerë pajisje ushtarake, të cilën, e ripohoj, ne nuk e disponojmë akoma, nuk na është vënë në dispozicion, siç rregullat e funksionimit të këtij Parlamenti e diktojnë, absolutisht që është e mirëpritur. Marrëveshja është e mirëpritur, sepse Shqipërisë i duhen investime të tilla. Absolutisht që është një reagim i vonuar i një qeverie të papërgjegjshme, që nuk përmbushi detyrimet ndaj NATO-s dhe lejoi që Shqipërisë t'i vihet në pikëpyetje edhe vetë anëtarësimi i saj në NATO. Siguria kombëtare nuk ndërtohet me propagandë dhe as me reagime të vonuara nën presion. Shqipëria ka nevojë për një qeveri që përmbush angazhimet ndaj NATO-s me përgjegjësi dhe nuk e ekspozon vendin si një aleat joserioz dhe jo të besueshëm. Prandaj, zoti Kryetar, ju do të duhet të kishit informuar Kuvendin jo vetëm mbi kërkesën e ardhur nga Këshilli i Ministrave apo qëndrimin e grupit parlamentar që kjo marrëveshje, pa u lexuar, të votohet brenda ditës së sotme, por edhe për një qëndrim, të cilin unë ta kam shprehur në emër të opozitës gjatë fundjavës mbi procedurën që ky Kuvend do të duhet të ndjekë. Po, ne jemi pro marrëveshjes që rrit investimet në fushën e sigurisë. Po, ne jemi pro marrëveshjes që përmbush detyrimet e Shqipërisë në anëtarësimin në NATO, pranë vendeve të NATO-s. Po, ne do ta votonim pro marrëveshjen me aleatin tonë strategjik, duke e falënderuar për mbështetjen që i bën Shqipërisë, edhe pse është hua dhe Shqipëria ka pasur të gjitha mundësitë që gjatë këtyre 14 vjetëve ta përmbushte vetë këtë detyrim, por ju, në vend të NATO-s dhe në vend të partneritetit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zgjodhët inceneratorët që nuk ekzistojnë. Kaq është për qytetarët shqiptarë. Në qoftë se paratë, 300 milionë dollarë, nuk do të ishin vjedhur nga Edi Rama dhe qeveria e tij, bashkë me Klodian Zoton dhe Klodian Mërtirin, për inceneratorë që nuk ekzistojnë, por do të ishin investuar në fushën e sigurisë kombëtare, Shqipëria nuk do të kishte nevojë të merrte një hua të tillë. Por ne kemi një qeveri që, në vend të përgjegjshmërisë ndaj Aleancës, zgjedh korrupsionin. Në të kundërt të angazhimeve në kuadër të NATO-s, zgjedh të vjedhë paratë e qytetarëve më të varfër në Europë. Dhe ju kam propozuar që sot Kuvendi të miratojë shqyrtimin me procedurë të përshpejtuar, komisionet përgjegjëse të marrin kohë të martën dhe të mërkurën për të shqyrtuar marrëveshjen dhe të premten të mblidhemi për të votuar të gjithë së bashku marrëveshjen me aleatin tonë strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo, zoti Kryetar, sepse kështu na e dikton Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë. Neni 83, pika 2 e Kushtetutës parashikon se Kuvendi, me kërkesë të Këshillit të Ministrave ose 1/5-ës së deputetëve, mund të shqyrtojë dhe miratojë një projektligj me procedurë të përshpejtuar, por jo më parë se një javë nga fillimi i procedurës së shqyrtimit. Dhe procedura që ju po ndiqni, zoti Kryetar, është konstatuar, por ju nuk i lexoni dhe nuk i respektoni vendimet e Gjykatës Kushtetuese, është konstatuar si antikushtetuese me vendimin nr. 18, datë 23.2.2026, dhe ju keni detyrimin ta respektoni Kushtetutën dhe vendimet e Gjykatës Kushtetuese. Në nisje, kur secili prej nesh është ulur në këtë sallë, zoti Kryetar, ju i keni lexuar formulën e betimit, e cila thotë, për secilin prej nesh në këtë sallë: “Betohem me nderin tim se do të kryej me ndërgjegje detyrën si deputet i popullit në Kuvendin e Shqipërisë. Do të përfaqësoj denjësisht popullin tim, do t'u bindem Kushtetutës dhe ligjeve, do të mbroj lirinë dhe pavarësinë e Shqipërisë, do të respektoj dhe mbroj të drejtat dhe liritë e shtetasve dhe do të punoj me të gjithë fuqitë e mia për përparimin e atdheut dhe mirëqenien e popullit tim.” Më thoni, për çfarë ndërgjegjeje, të nderuar kolegë të mazhorancës, flisni ju, kur sot ju kanë ftuar të votoni pa lexuar?! Me çfarë ndërgjegjeje do të votoni ju pa lexuar, pa jua vënë në dispozicion aktet, pa ju përfillur si deputetë të këtij Kuvendi?! Më thoni, për çfarë ndërgjegjeje jeni betuar ju, të nderuar kolegë të mazhorancës, kur me ndërgjegje të plotë kryeni akte në kundërshtim me Kushtetutën e vendit?! Dhe po jua bëj të qartë në këtë seancë plenare: ne nuk kemi asgjë kundër marrëveshjes në parim, do të duhet ta lexojmë për t'u shprehur në tërësi, sepse, ndryshe nga ju, nuk jemi kartonë, jemi betuar të votojmë me ndërgjegje. dhe në mënyrë të informuar, në mënyrë të plotë të informuar, por procedurë dhe miratim të ligjeve në kundërshtim me Kushtetutën ne nuk pranojmë kurrë. Marrëveshja, zoti Kryetar, dhe një fjali dhe e mbylla, se thatë Këshilli i Ministrave ka kërkuar hyrjen në fuqi sa më parë. Përfundoni, po. Marrëveshja hyn në fuqi kur të dyja shtetet përfundojnë procedurat e veta të brendshme të ratifikimit, që do të thotë nuk ka asnjë urgjencë për sa kohë Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk e kanë përfunduar procedurën e tyre të brendshme, sepse ata, ndryshe nga ju, nuk e shkelin Kushtetutën, por do ta zbatojnë Kushtetutën e vendit të tyre. Dhe ne këtë po kërkojmë: të ndjekim të njëjtin standard, të respektojmë Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Ndryshe, vonesa do të jetë shumë herë më e madhe, sepse ne nuk pranojmë që të qëndrojë në këmbë një ligj antikushtetues, dhe ja këtu po ju paralajmëroj: ky ligj do të rrëzohet si antikushtetues nga Gjykata Kushtetuese e Republikës së Shqipërisë. Ju faleminderit! Faleminderit! Atëherë, edhe një herë për sqarim, se mbase nuk kam qenë i qartë: asnjë deputet i Kuvendit të Shqipërisë nuk do të ftohet ta votojë këtë marrëveshje pa u informuar dhe pa e lexuar marrëveshjen. Çdo deputet i Kuvendit të Shqipërisë ka mundësinë, të drejtën dhe mundësinë shumë praktike, ta lexojë plotësisht marrëveshjen vetëm 5 metra larg nga kjo sallë, te salla “Gerti Bogdani”, ku është vënë në dispozicion marrëveshja për t'u lexuar, kundrejt, natyrisht, firmosjes së një deklarate konfidencialiteti, sepse ky është niveli i klasifikimit të kësaj marrëveshjeje. Kaq. Pra, ju lutem, lexojeni marrëveshjen dhe mos e votoni marrëveshjen pa e lexuar, pa e studiuar dhe, natyrisht, pa u shqyrtuar në komisione. Do ta hedhim në votim për miratim kërkesën për procedurë të përshpejtuar të projektligjit të mësipërm. Për këtë projektligj, në bazë të nenit... A ka mundësi, të lutem, se jam në procedurë? Të nenit 37 të Rregullores së Kuvendit, do të zhvillohet mbledhje e përbashkët e Komisionit për Çështjet e Brendshme dhe Mbrojtjen dhe Komisionit për Ekonominë dhe Punësimin. Mbledhja e përbashkët do të kryesohet nga kryetari për Çështjet e Brendshme dhe Mbrojtjen. Seanca plenare do të caktohet në datën 27.7.2026, ora 15:00. Fillojmë me votimin e kërkesës. Votim i hapur me karton. Pro? Kundër? Abstenim? Vihet në dispozicion. Po, patjetër. Duhet të firmosni deklaratën e konfidencialitetit. Votoni, ju lutem! Numëroji votat. Aty është, te salla “Gerti Bogdani”. Jo ta japin, ta lexojnë kundrejt firmosjes së deklaratës së konfidencialitetit. E keni atje. Salla “Gert Bogdani”. 75 vota pro, kundër s'ka, abstenim nuk ka. Atëherë, kërkesa për procedurë të përshpejtuar miratohet. Në bazë të vendimit të Kuvendit për procedurë të përshpejtuar, seanca plenare e radhës do të jetë në orën 15:00 me shqyrtimin e projektligjit. Shumë faleminderit!